Mëftiu i Shkodrës Imam Muhammed Sytari tha gjatë një interviste për Zërin e Amerikës se aty ku ka mendim dhe prijes të pjekur fetar nuk ka vend për konflikte fetare. Përkundrazisht ai, feja dhe diversiteti fetar na shërbejnë si vlera të shenjta në jetën e përditshme. Sipas tij, konfliktet ndërfetare i kanë rrënjët tek mendjet e ngurta dhe bunkerizimi i mendimit fetar. Konfliktet me sfond ndërfetar që mund të shfaqen aty këtu janë produkti i leximit të mangët të fesë, janë produkti i leximit ekstrem të fesë, janë produkt i mendjeve të ngurta dhe i bunkerizimit të mendimit fetar, atë çfarë ne e shprehim dhe e themi dita ditës, dhe tërheqim vëmendjen e shoqërisë, sidomos të rinjve, që të distancohen nga bunkerizimi i mendimit fetar. Dhe më thanë, tek ne e ka vend edhe për tjetrin. Në zemrën e besimtarit ka vend për këdo. Imam Sytari thosë se konfliktet fetare, terrorizmi dhe paqëndrueshmëria e shfaqur në disa vende të botës janë kundërshtuar që në fillim nga prisit fetar në Shqipëri, pasi ato nuk kanë të përbashkët asgjë me besimet fetare. Terrori dhe feja janë të ndarë nga njëra tjetra. Nëse themi se feja vjen e pasur e kulluar nga Zoti i Gjithësisë, si mund të vijë nga Zoti i Gjithësisë dhuna, terrori, ekstremizmi, dashaketësia e njeriut për njerin, kjo është nonsens, është jo logjike. Për këtë ne kemi kundërshtuar që në momentet e para, kur kemi ndëgjuar për luftra që nuk janë luftra tona, po kemi ndëgjuar për luftra të padrejta dhe zullume të mëdha që janë bërë në vende të ndryshme të botës, po ku njerëz, ndoshta edhe nga shoqëria jonë apo nga shoqëri të fqinje, mund të jenë mashtruar për të shkuar për një kauzë që nuk është realisht kauza jonë, e kemi ngritur zanin dhe kemi thënë që feja dhe dhuna, feja dhe terrori, feja dhe vrasja e shpresës, e vrasja liris janë dy gjana të kundërta. Feja, tha Imam Muhammed Sytari, ka ardhur për të shenjtëruar jetën e njeriut në këtë tokë. Ndaj ne vazhdojmë të tërheqim vëmendjen besimtarve që të mos bien në graskat e keq interpretimit të mësimeve fetare. Normalisht që kemi për detyrë me ngrit zanin sa më tepër, në mënyrë që njerëzit të ndërgjithsohen se ajo që vjen nga Zoti, sikur se thash, është e pasur, e kulluar dhe për të kemi më së shumti nevojë, ajo çfarë keq lexohet nga Zoti apo keq interpretohet dhe i paturohet besimit të fesë, është diçka nga e cila ne jemi të ndarë dhe jemi distancuar dhe tërheqim vëmendjen e njerëzve që mos të binë në grackat e keq leximit dhe keq interpretimit të fesë. Bashkëtesa ndërfetare e shqiptarëve, trashëguar nga të parët, thotë Imam Muhammed Sytari, është një bekim nga Zoti dhe një përgjegjësi e shenjtë për ta ruajtur dhe përcjell tek brezat e ri. Shembulli i mirë i bashkëtesës ndërfetare në vendin tonë dhe shembulli i mirë i prinzëve fetar që përshojnë këtë frymë të shenjtë në mesin e besimtarve është një model për tu përcjell edhe tek shoqëritë të tjera në vende të tjera ku njerëzit për herë kanë nevojë për të këmbyer eksperiencat, për të marrë edhe për të kuptuar se në vende dhe në realitete ku ka një diversitet edhe një multikolor fetar, bashkëtesa është diçka e mundur dhe përkundërzi të jetuarit në bashkëtesë dhe në harmoni në mesin e besimeve është një realitet të cilin ne jetojmë dhe respektojmë dhe e vlerësojmë si një bekim nga Zoti. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pëllumsulo.